Një tërmet i fuqishëm me magnitud 8.3 ball goditi Kilin duke shkaktuar 5 të vdekur, 15 plagosur dhe shumë ndërtesa të shkatruara. Epiqendra ishte 232 km nga San Diego, ndërsa institutet sismologjike paralajmëruan për një tsunam, pasi valët e detit arritën në një lartësi 4.5 metra. Tërmeti u ndjen edhe në Argentinë, ndërsa në zonat e prekura u evakuan 1 milion persona. Edhe njëherë ne përballemi me një goditje të natyrës më e madhe në vend, tha presidenti i Kilit Michel Bachelet, duke shtuar se deri tani ishin identifikuar 3 persona të vdekur. Bachelet shtoi se situata ishte në zhvillim sipër, kështu që po monitorohej. Ajo njoftoi se do të udhtonte në rajonin Coquimbo rreth 400 km në veri të Santiagos, ku ishte edhe epiqendra e tërmetit.